Banka e Shqipërisë raportoi këtë fillim jave për një rritje historike të besimit në ekonomi për muajin mars me 6.3 pikë në krahasim me muajin shkurt. Treguesi i besimit të industrisë u rrit me 5.3 pikë përqindje në muajin mars, fal vlerësimeve pozitive për ecurinë e prodhimit dhe kontratave porositëse kryesisht nga eksportet. Treguesi i besimit të sektorit në ndërtim u rrit me 3.5 pikë në mars, duke arritur në nivelin më të lartë historik. Ky tregues është 28.4 pik mbi mesatare në afatgjat. Treguesi i besimit në sektorin e tregtis u rrit me 5.1 pik përqindje në mars, kryesisht fal vlerësimeve mjaft optimiste të bizneseve për ecurinë e tyre. Për ekspertin e financave Mateo Spao, kjo situatë vjen si pasojë e pandryshueshmërisë së çmimeve në tregjet ndërkombëtare, ku ekonomia shqiptare u mësua ta superojë në një shtrirje afatgjat. Do duhet kalojnë 6 muaj deri në 1 vit që politikat monetare të kenë efekt edhe të bankat dhe si pasojë të bizneset. Ndërkohë që tani ne po shikojmë një efekt tjetër, që është efekti i post luftës në Ukrainë. Pra pas luftës në Ukrainë dhe pas vështirësisë fillestare, kemi rifiluar një normalitet. Dhe natyrisht bizneset kanë parë që mundet ja dalin edhe kështu, në një situatë ndërkombëtare ku mundet ja dalin dhe kur rifilon normaliteti edhe me kushtet të ndryshuara, kemi një rritje. Ndërkohë që një rritje të vështirësive ose të pesimizmit, nëse nuk do ndodhin gjërat e tjera, ne presim që ta kemi nga shtatori e tej, shtator tetor e tej, pra të vështirësisë. Nga ana tjetër, rritja e normës bazë të interesit nuk e ka dhënë ende sinjalet e saj shtrënguese në ekonomi. Politikat e qeverisjes për rritjen e pagës minimale, nga ana tjetër, ka nisur të shfaqë sinjale spekulative në treg me çmimet e shportës. Pas rritjes së çmimeve kemi pasur edhe një tendencë për të rritur rrogat, sepse sidomos rrogat e ulta në Shqipëri. Pas kësaj, natyrisht kjo sjell një tjetër spiralë të vogël inflacioni dhe një rritje të çmimeve. Kjo do sjellë si pasoj një tjetër tendencë për një rritje pagash, nga sidomos në sektorin privat. Llogaridhënia e një pjesë të bizneseve është e ulët, transparenca e tyre është e ulët në fushat e caktuara, sepse tregjet janë jo konkurruese. Atëherë mund të themi që këtu mund të fshihet edhe abuzimi. Përmirësimi i treguesit të ndjesisë ekonomike këtë muaj u përcaktua nga pritshmëritë pozitive për situatën e përgjithshme ekonomike, por nga ana tjetër, konsumatorët mendojnë se në të ardhmen çmimet do të vijojnë të rriten.